nga një shok i burgut, do më thonë, nga një koci, kishim informacion se një familje është ka maltretohet në Drenisë. Disa familje, faktikisht, do më thonë, familja Jashari dhe një familje miqve të familjes Jashari. Edhe unë isha gazetar, kisha 2-3 muaj që isha pranuar në punë në Radio Televizion Tiranës, korespondentura në Kosovë, edhe shkova në shtëpinë e Jasharve, edhe pata intervistë me Mixhen Shaban. Pastaj Luli, djali i Ademit, dërgoj edhe të një dhonër, familje tjetër, dhonër i tyne, që i këshin torturu e keqë sërbet, ishte i lëndum, edhe bona intervjisa dhe me to. Po, ndërkohë që kisha informacion që moshkujt e shtëpisë kanë kalu në ilegalitet. Dërisa, po, hanin bukë me Mixhen Shaban, e hynë Homza edhe Ademi, të armatosur, do më thonë me armë, në brez kishin granata, tremblone, kishin do më thonë të varur, edhe kur hinë mrena, unë u befasova, do më thonë, se nuk preqa diçka të tjilë. Edhe pastaj me ta kemi pasë bisedë të gjata, ata ditë për qef kemi najtë, dhe më thonë, mazdreke, kemi bisedue, kemi pas biseda të gjata me ta, për ata, dhe më thonë, i bëshin kërshëllëk shtetit se ishin të armatos, ndërka që e kishin fare afër stacion aty, dhe më thonë, fabriken, dhe më thonë, që ishin të instalion forcat serbe. A ju kujtohet në ndonjë moment përveç intervistës, në ndonjë moment në diskutim jashtë protokollit kështu që keni... Gjatë bisedes, ata më afruan bashkëpunim që me hinë grupin e tyne, po unë isha gazetari, isha atje për largë, edhe ju thash, unë kam qenë ushtari keq, me 5 plumba, me mzi kam rrok tabelën, një herë, gabim me kam rrok, po, edhe nuk jam luftar, nuk jam ushtari i mirë, po, edhe Ademi nuk fliste, do më thonë, ishte fliste ma rralla, do më thonë, ndërka që Homza tha, o, nuk po të themi me ardhë me luftue, veç me na kalzue cili kriminell lyp, do më thonë, Ndëshku. ndëshku, po. Do të thonë, ndërsa intervista që është incizu, ku Intervista mund është gjimet? imitu në Radio Televizion Tiranës, po, do më thonë, s'ka qenë, s'ka mi pas, s'ka merë, ka shkuve si tonike, do më thonë, Dhe e mund të gjindet? mund të gjindet, Atyre po. fejnë për skenarin e... Jo, do më thonë, aty rëvdem Mixha Shaban për dhunën që ju ka shkaktu familjes nga forcat serbe. Dhe Po. nga ty e po aty që atë e ngatëshëm prapë mu përbalë? A, po, jo, aty ishte gjitha gjitha qartë, ata ishin hapër, pa diplomaci, ata ishin hapër luftar të lirisë, dhe me thonë që kërkoshin shok, që me bo, dhe me thonë, një rezistencë të armatosë në Kosovë, edhe që në fundet të realizunë. Gazetën Demos mund të ndishtë një edhe në kanalin në Youtube.